Bota lëvizje. Rubikon me Adriatik Kelmendin përkrahet nga Albi Mall, Interex dhe Ariani Kompani. Pas 4 vitësh qëndrimi në Kosovë si ambasador britanik, Abbott ka ardhur në fund të mandatit të tij. Në këtë intervistë ekskluzive të fundit në këtë përfundim mandatit do të flasim se cila ishte përvoja e tij 4 vjeçare në Kosovë, cilat ishin marrëdhëniet që i ka pasur Britania e Madhe me shtetin e Kosovës, cili është qëndrimi britanik lidhur me çështjet kryesore që kanë të bëjnë me jetën e qytetarëve të Kosovës, qeverinë e Kosovës, institucionet, dialogun me Serbinë dhe shumë çështje të tjera. Ambassador Abbott, thank you for this opportunity. Abbott, faleminderit që erdhët në Rubikon. Kënaqësia ime që më keni ftuar. Gjithmonë kënaqësi dhe kënaqësi kur e kemi bërë intervistën e parë kur keni arritur në Kosovë, ishte ndër intervistat e para që keni dhënë dhe ju premtuat që ndoshta intervista e fundit që do ta jepni më keni premtuar atëherë do të jetë për Rubikonin në gjuhën shqipe, pasi keni planifikuar të aplikoni në gjuhën shqipe. A do të vazhdojmë në gjuhën shqipe apo në gjuhën angleze? Jeni shumë i mirë se ardhur të vazhdoni në gjuhën shqipe, por kam frikë se do të flas në gjuhën angleze. Ka qenë interesante sepse mendoj jam i vetmi ambasadori i Evropës Perëndimore që flet shqipe, por nuk është lehtë të bëhet kështu. Apo të dëgjoni këtë kur keni shumë vështirësi dhe temat të ndryshme. Ka qenë kënaqësi për mua që të mbaj fjalimet e mia sa të jetë mundur në gjuhën shqipe. Unë e përdor shqipe në disa biseda të mia të pa marrë parasysh nëse ndëgjoj apo nëse flas nganjëherë. Mendoj që kjo bën një dëshirë nëse flet një gjuhë tjetër të kuptuarit të gjuhës, gjithashtu na ndihmon ta kuptojmë kulturën më të mirë, na bën më kurreshtar dhe vërtet në rajon Shqipja që flitet në Kosovë mund të jetë pak sfiduese kur e mësoni shqipen standarde, por edhe kjo ka qenë e kënaqshme gjithashtu. Si çdo gjuhë është qelës e mirë i komunikimit. A keni mësuar edhe slengun e żargonin e Kosovës? Jo. Pik. I'm very wary about being an ambassador who uses Jam shumë i interesuar që të përdor edhe żargonin si ambasador. Mirë, po kur flisni në publik, a tregoni shaka apo jo? Personalisht unë përpiqem të shmangem gjokave sepse sensi i humorit ndryshon. Dikush mund të mendojë që është shaka, dikush jo. Mirë, po me żargon duhet të jeni të kujdesshëm. A është përmirësuar gjuha juaj shqipe gjithsa keni qenë këtu, sepse shumica do të flisnin me juve në gjuhën angleze dhe shumica e njerëzve flasin anglisht të mirë, po flasin. A është përmirësuar? Mendoj që fjallori ime nuk është përmirësuar sepse ka njëherë nuk punon në nivelin teknik ku studioni në gjuhën shqipe, por mendoj se sa i përket rrjedhshmërisë dhe të ndjerjes komod me gjuhën shqipe, atëherë po. Ndihem shumë komod ose rehat në një mjedis shqiptar dhe të kem rastin siç kam të takohem me shumë njerëz nga sfonde të ndryshme, nga shtresat të ndryshme të Kosovës, takoheni me shqiptarë të ndryshëm, por kjo është pjesë e kënaqësisë. Dhe është praktikë e mirë të gjithë diplomatët që kanë shërbyer në Kosovë, prardhësit tuaj, të gjithë kanë ditur shqipe. Kjo është një traditë e mirë që nuk po e shohim në shumicën e vendeve të tjera. Kur keni filluar ta njihni gjuhën e vendit ku po shkoni? Nëse kthehemi prej 10 vjet para kur William Hague ishte sekretar, ne e kishim mbyllur shkollën e gjuhëve në zyrën e Ministrinë e Punëve të Jashtme, por kemi vendosur ta hapim atë. Dhe ai ishte i vendosur se çdo ambasador duhet ta flasë gjuhën e vendit në të cilin shkon.
Për neve ka qenë kjo një formalitet dhe kurdo që është emëruar ambasador do të ketë një periudhë të mjaftueshme kohore për ta mësuar gjuhën para se të shkojnë në postin e ardhshëm. Shqipa nuk është gjuha më e lehtë për ta mësuar, por ende më kujtohen kolegët e mi që ka shkuar në vendet e tjera që është dashur jo vetëm të mësojnë gjuhën lokale, por edhe rusishtën gjithashtu. Dhe më duket që nevoja për të mësuar dy gjuhë do të ishte e vështirë dhe do të ngatërohej në kokën tonë. Më vjen mirë që se kam bërë këtë. Në të njëjtën kohë keni pasur një përparësi ndaj kolegëve tuaj të vendeve të tjera, sepse ata po do të dinin zakonet, traditat, rajonin, popullatën, historinë, por ju e keni pasur përparësinë të njohurit të gjuhës shqipe. Kjo i jep një ndihmë shtesë, sepse kjo të ofron mundësinë që të ndërtosh marrëdhënie të ndryshme. Mendoj që këtë jam përpjekur ta bëj. Në kohën time këtu Mbretëria e Bashkuar ka dalë nga Bashkimi Evropian dhe si vend, si ambasadë dhe unë si ambasador, mendojmë se çfarë do të thotë kjo për marrëdhëniet tona me Kosovën. Dhe jam përpjekur shumë sepse vërtet besoj që Mbretëria e Bashkuar është mike e Kosovës dhe besoj shumë që edhe unë jam mik i Kosovës dhe kjo vërtet ka qenë, më thonë, ylli im udhëzues sa i përket marrëdhënieve, prandaj të folurit e gjuhës shqipe dhe të dëgjuarit e gjuhës shqipe me njerëzit me të cilët kam punuar dhe kam jetuar, në fakt mendoj që është një përparësi e madhe. Dhe a ndodh të keni një fjalë të preferuar ose fjali të preferuar ose fjalë të urtë? Nuk kam ndonjë proverb, po është një poezi që e kam mbajtur në murin tim në zyrë. Për fat të mirë, një prej mësimdhënësve të Shqipës ishte shumë i dhënë pas poezisë dhe në fund të javës, kur do ta kishim orën e fundit, do të ishte për poezinë. Prandaj kemi bërë poezi të ndryshme, por ajo që më ka ngelur në kokë është më mëdheu. Sepse ka diçka në atë që ka të bëjë me mërgatën shqiptare dhe që ka vdekur në mërgatë, është një çështje shumë emocionale, por ai flet për vendlinje dhe të gjitha lidhjet me të. Dhe mendoj se kjo është shumë pjesë e shfrymës ose shpirtit shqiptar. Dhe nganjëherë pyetem nëse ju të gjithë e kërkoni atë më mëdhej. Nuk jam shumë i sigurt nëse keni arritur atje apo jo. A do ta recitoni një pjesë të saj? Jo. I made Ramush Haradinaj sing. Nëse Ramush Haradinaj këndon atëherë dhe ju mund ta recitoni pak. Nuk e kam mësuar përmendesh. We're going to go back by the end of the interview. Do të kthehemi ka fundi intervistës në disa çështje personale. Tani të filloj me çështje të vështira. Çështja e Bankës Qendrore të Kosovës. Shumë vende përfshirë Britaninë e Madhe po e nxisin BÇK-n që ta shtyj këtë vendim. Ne nuk po kërkojmë që ta shtyj atë vendim. Qeveria, po. Banka Qendrore e Kosovës është një institucion i pavarur. Ne plotësisht e respektojmë këtë, plotësisht e respektojmë integritetin e saj dhe plotësisht e respektojmë faktin që Banka Qendrore të paraqese rregullore për të sjellë transparencë më të madhe në sistemin e financave, për të luftuar pastrimin e parave, por edhe të tjera. Të gjithë kemi pasur 2 eurot e fundit të kontrolluara gjatë 2 javëve të fundit. Ky është një problem i vërtet. Çështja nuk ka të bëjë me këtë. Çështja ka të bëjë me zbatimin e rregullores dhe mënyrën në të cilën dhe kjo ka ndodhur shumë shpejt dhe natyrisht kjo ndikon në një pjesë të veçantë të popullatës në Kosovë, të komunitetit në Kosovë. Jemi të fokusuar në dinar, se si kjo ndikon në pagesa që vijnë nga Serbia për individet, pagesa sociale, pensionet, por edhe për institucionet, qofshin ato në shëndetësi ose arsim.
Let's imagine a scenario. Ta imagjinojmë, ta marrim parasysh një skenar ku në të vërtet Banka Qendrore e Kosovës paraqet një rregullore me 27 dhjetor dhe thotë që euroja nuk do të përdoret më në Kosovë, do të jetë funta sterling. Dhe vendimi është nëse funta sterling që përdoret globalisht, pse jo? Por asnjë njoftim nuk është dhënë askujt që kjo do të ndodhë me një shkurt dhe papritmasë të gjitha komunitetet në Kosovë e gjejnë veten duke pyetur se çfarë po ndodh, si do të paguhem, në çka do të paguhem, si do t'i paguaj gjërat e mia, ku do t'i gjej ato funta. Njerëzit që i marrin pensionet nga Gjermania, ato të thonë prit pak, pensioni im paguhet në euro, si do t'i marr funtat. Kjo është një skenari imagjinuar, por në të vërtet kjo është realiteti për komunitetin sërb në veçanti në Kosovë. Por sipas Bankës Qendrore dhe Qeverisë së Kosovës, kjo nuk është rasti, sepse dinari nuk ishte ndaluar dhe ka mënyra se si të bëhen pagesat me dinar, vetëm për të pasur rregulloren dhe kushtetutën të respektuar në tërësi. Ka shumë njerëz që thonë se ka bëjnë shumë zhurmë për asgjë. Dhe tani kemi deklaratën e kryeministrit të Kosovës, i cili thotë se ndoshta në një mënyrë kemi dështuar të njoftojmë në mënyrë të drejtë, pra ne do të ketë një periudhë tranzitore, por nuk do të largohemi ose nuk do të heqemi dorë nga kjo. Kjo nuk ka të bëjë me sovranitetin për mua. Kjo ka të bëjë me qeverisjen e mirë. Kjo është se si i trajtoni komunitetet në Kosovë. Për të bërë ndryshime që në vitin rregullore, se njerëzit duhet të kuptojnë se çfarë mund të bëjnë, çfarë mund të ndodhë. Duhet të kuptojnë nëse nuk kanë llogari në euro, si mund t'i marrin ato. Ata duhet të kuptojnë kur do të jenë parat e tyre në dispozicion. Kjo është një pyetje e madhe që ka të bëjë me sistemin e arsimit dhe të edukimit që kanë qenë të pavarura në pagesa nga Serbia. Askush nuk e ka sfiduar këtë si çështje. Qeveria e Kosovës nuk propozon që të ndërhyjë dhe paguaj për ato institucione, ende pret që Serbia të kryej këto pagesa. Askush nuk po thotë që nuk duhet të ketë një mënyrë rreth saj, por nuk duhet të jetë mundur që ato e para të hyjnë në Kosovë përmes Bankës Qendrore të Kosovës. Vërtet, nëse shikoni se çfarë është propozuar në draft statutin, një pjesë e diskutimeve kanë qenë zhvilluar duke formalizuar ato procese. Por për ta bërë këtë aq shpejt, pas qarime, ka ndikim në perceptimet, në supozimet dhe në njerëzit. Dhe besoj se kjo është çështja. A do të themi që ishte shumë e shpejt, sepse euroja përdoret në Kosovë që nga viti 2000, që kur e zëvendësoi markën gjermane që përdorej që nga viti 99 në Kosovë. Dhe ligjet e Kosovës dhe kushtetuta e Kosovës, euroja është valuta që përdoret në Kosovë zyrtarisht. A ka kritika vetëm për periudhën kalimtare që nevojitej, apo kjo është dashur të shtyhej për disa muaj më vonë? Jo, mendoj që keni një rregullore. Ka një ndikim. Ka një ndikim në disa çështje që natyralisht ne të tjerët do të preferonim të shihnim për menaxhimin e marrëdhënieve të normalizimit, dhe ky është dialogu, por gjithashtu jemi të brengosur që veprimet e një anshme që ndikojnë një element të veçantë të komuniteteve brenda Kosovës është vërtet në dëm dhe nuk janë të përgatitur. Nuk është periudha tranzitore, nuk po flas këto për këtë, nuk po flas për vjet, por mendoj për muaj dhe kjo mjafton.
if such matters were done, Nëse çështje të tilla vinë në pyetje, atëherë kjo ka një vlerësim në ndikim. Ju gjithashtu konsideroni ndikimin se çfarë do të on ndodhë the communities. në komunitet. And that could be at a municipal level. Dhe kjo mund të jetë në nivelin lokal ose qendror. Por gjithashtu duhet të konsideroni se si do të ndikojë këtë në njerëz. There's been no sign of that. Mendoj që nuk ka pasur shenja të kësaj gjithashtu dhe për këtë arsye po kërkojmë për një periudhë më të gjatë kalimtare. E çmoj që nuk është easy, nuk është lehtë sa kjo mund të ndodhë. The government says Qeveria më this is not thotë open-ended. kjo nuk është një çështje e mbyllur dhe e di që ata dëshirojnë ta bëjnë këtë, por mendoj që duhet të ketë një komunikim më të mirë dhe përpjekje më të mëdha për t'u sqaruar individëve, familjeve, njerëzve që me të drejtë i përfitojnë rrogat e tyre dhe paguhen dinarët. Pensionet që ju paguhen dinar, se si ky tranzicion dhe këto ndryshime do të ndodhen dhe për të bërë përpjekje për të siguruar që ata ndikohen sa më pak që jetë jetë e mundur. Dhe kur e përdorni këtë fjalë veprime të njëanshme, këto nuk janë veprime të njëanshme sepse BÇK është qeveria e Kosovës. Si mund të jenë të njëanshme? That obviously, Natyrisht. the dinar issue. Çështja e dinarit e përfshin edhe Serbinë natyrisht, qartëzi. Serbia has been providing. Serbia ka ofruar para për sistemin shëndetësor, divisionet e arsimit në Kosovë për një periudhë shumë të gjatë kohore. Gjithashtu i ka paguar pensionistët, gjithashtu kontribuon në paga dhe kjo ka ndodhur me dekada të tëra. And I think to just Dhe mendoj që vetëm të injorohet kjo dhe të besojmë se duhet të bëjmë çka mendojmë se është e drejtë pa menduar për ndikimin, pa kuptuar se si mund ta menaxhojmë më së miri për komunitetin tonë, është një problem i vërtet i qeverisjes. A duhet qeveria e Kosovës ta diskutojë këtë me qeverinë e Serbisë ose me serbët e Kosovës? Me të gjithë. Me të gjithë është e domosdoshme. Ky është një ndikim që ka. Ata po ta pyetin qeverinë e Serbisë, ata do të thonin që dinari është valuta zyrtare në Kosovë sepse kanë Kosovën në kushtetutën e tyre. Ka qenë plotësisht e mundur për BÇK që të flasë me Bankën Qendrore të Serbisë për paratë që shkojnë tek shqiptarët në luginën e Preshevës. Që të mos bëhet e kundërta. Banka Qendrore e Serbisë nuk e njehet Bankën Qendrore të Kosovës. Kjo është një çështje e Bankës Qendrore të Serbisë. Por duhet të pranoni se një pjesë e komunitetit të Kosovës dhe shohim gjithnjë më tepër serbë të Kosovës që përgjithsojnë veturat e tyre dhe po aplikojnë për pasaporta. Këto janë pjesë të serbëve që janë pjesë të Kosovës dhe duhet të trajtohen si të tillë. Pastaj shikoni, nëse shikoni konventin e BE-së për mbrojtjen e pakicave, ajo në mënyrë specifike flet për barazinë ekonomike dhe për momentin ka brengësh dhe shqetësime se ky veprim në veçanti po ndikon në një komunitet të veçantë. Dhe qeveria duhet të bëjë më tepër për ta mbështetur këtë komunitet. Dhe cili është sugjerimi juaj, si mund të zgjidhet? Mendoj që do të kisha dashur të mund t'ua jap përgjigje në këtë. Lëndra do të ishte shumë e mirësadë për ta ditur përgjigje, nuk është vështirë ta di, sepse për ne si ambasadë dhe për kolegët e mi nga ambasadat e tjera, dhënia e datave, kuptimi i numrave, e dim sa njerëz në Kosovë marrin pensione, marrin shtesa për fëmijë dhe pagesat e tjera sociale, e dim se sa marrin pensione. Për fat të keq është shumë vështirë të dihet sa njerëzve u ka paguar Serbia shërbimet sociale. Nuk kemi këtu një transparencë ose llogaridhënie. Përsëri, një prej arsyeve që Banka Qendrore është dashur ta prezantojë rregulloren. A ishte kjo çështje e fryrë pra nga proporcioni, sepse kemi parë dje, Mbretëria e Bashkuar nuk është pjesë e BE-së, por e shohim zëvendësin e BE-së që thotë se kjo çështje do mund ta parandaloj rrugën e Kosovës drejt
integrimit të Kosovës në BE. Dhe deklaratat të tjera që kanë qenë shumë të ashpra ndaj Kosovës. A është kjo përkatëse për të dëgjuar kësë lloj paralajmërimesh? Mendoj, Mbretëria e Bashkuar nuk është pjesë e Bashkimit Evropian, prandaj duhet ta pyetni kolegët e mi brenda Bashkimit Evropian për këtë. Qëndrimi ynë, ne jemi shumë të kujdesshëm për masat, jemi shumë të kujdesshëm për atë se çfarë besojmë se do të ndikojë. Nuk jam i bindur se gjithmonë është e mençur që të tërhiqet njerëzve fjala për pasojat nëse vërtet nuk dëshironi të zbatoni ato. Prandaj për Mbretëria e Bashkuar është shumë e kujdesshme për këtë. Por siç thash, nëse nuk do të dëgjoni fqinjet e tuaj, atëherë dëgjoni miqtë tuaj. Dhe po, Kosova ka 7 muaj që janë imponuar masat të ndryshkimit për shkak të situatës në veri. Cili është qëndrimi i Mbretërisë së Bashkuar për këtë? Ne nuk kemi ndonjë mendim për këtë. Nuk mendoni që kjo është gjëja dur që qeveria duhet të bëj. Nuk jam unë ai që vendos. Po ju pyes vetëm për analizë, nuk mund të vendosim ne. Siç thash, duhet të jeni shumë të kujdesshëm. Duhet të jeni shumë të kujdesshëm në çfarë besoni se do ndikon. Gjithashtu duhet të jeni shumë të kujdesshëm për sa i përket marrëdhënieve më të gjera dhe ndikimeve më të gjera. Ka konsiderata. Kosova duhet të mbështes Kosovën. Sekretari i punëve të jashtme ishte në janar dhe ai tha Kosova është një vend i pavarur dhe sovran, dëshiron stabilitet, siguri dhe prosperitet dhe Britania është duke ndihmuar për arritjen e qëllimeve. Ky vizion është shumë i rëndësishëm dhe të shikojmë se si ju të dy e mbështetni, por gjithashtu edhe ushtroni presion si mund të jeni shok kritik është e rëndësishme. Po dua të them, për të qenë kritik duhet të jeni mik. Asnjë prej nesh si qenie njerëzore nuk do të merrni me kritikën nga të huajt, por i dëgjojmë kritika që na ofrojnë miqt, pastaj ata e dinë që është më mirë. Të gjithë kemi dëgjuar kryeministin Kurti duke thënë që këto masa janë të padrejta dhe e bëjnë dialogun asimetrik. A pajtoheni me këtë supozim? Mendoj që duhet të pranojmë që Bashkimi Evropian i ka zbatuar masat për një arsye të veçantë dhe mendoj që është me rëndësi që qeveria ta kuptojë këtë. Asnjë prej tyre, të gjithë ne jemi të rënditur nga ajo që ka ndodhur mbrëm. Nuk ka pasur konsultime. Me cilën pjesë dërgimi i emailave në komuna, po shkruarja kryetarëve në komuna. Dhe kjo mbetet një çështje edhe sot. Mendoj që po. Mendoj që kjo është një çështje kritike. Situata në të cilën na ka shpënë nuk është aq e mirë. Nëse për Kosovën, jo vetëm në aspiratat e saj për të qenë një demokraci moderne dhe liberale, por edhe fakti se tani është shumë një demokraci moderne dhe liberale. Demokracia këtu ka qenë një prej elementeve më fascinuese se si njerëzit po thuaj natyrisht dhe në mënyrë demokratike. Dhe në këtë situatë për të pasur 4 kryetarë të komunave, ku keni më pak se 4% të votave, ndoshta nuk ishte ilegale, por nuk e ka legitimitetin politik. Veprimet e njëanshme, përdorimi e kam thënë edhe më herët, përdorimi e njësive të policisë speciale, ata nuk janë të trajnuar për të mbrojtur ndërtesat, nuk janë të trajnuar për të ulur në vetura dhe për të shikuar turmat. Ata duhet të kenë një rol më aktiv për të siguruar zbatimin e ligjit.
Dhe ata janë të mirë për ta bërë këtë, dhe disa prej tyre e përdorin këtë në zemër të qytetit dhe të fshatrave. Është një manovër shumë e rrezikshme, e dim këtë nga përvoja jo në Irlandën Veriore. Duhet të ketë një qasje më e larmishme ndaj policisë. Elemente serioze që kanë sjellë këto dhe natyrisht është përcjell nga incidentet në Banjsk, vrasja e një polisi, një rështeri policor, i cili ishte një polic normal që bënte një punë normale. Dhe mendoj që edhe kjo i ka ndryshuar gjërat. E ka ndryshuar vlerësimin e njerëzve për rreziqet dhe nevojën për siguri në veri. Po kërcej, do t'i kthehemi Banjska sepse dua ta diskutoj në mënyrë të veçantë, por të kthehemi dhe të shohim një perspektivë tjetër. There were the elections in 4 municipalities. Po të kishte zgjedhje në 4 komuna dhe e di që ato janë shtyrë duke pritur për pjesëmarrjen e serbëve në to, atëherë pam që ndoshta me udhëzimet, ose jo ndoshta, por me udhëzimet nga Vučići, nga Serbia, serbet nuk kanë marrë pjesë, lista serbe nuk mori pjesë, dhe në fund i morë patëm rezultate që i patëm, dhe natyrisht thoshin që kanë qenë legale, por jo legjitime, sepse përaqesin vetëm 3-4%, por si që është qeveria e Kosovës, ata shkuan në zyrat që ishin të okupuara nga njerëzit që kur nuk ishin të zgjedhur, zero legalitet dhe zero legitimitet. Përsëri me 3-4% ishin më tepër të shkonin të hynin në zyra se sa ata që kanë qenë ullur atë më parë. Si të lihet veriu në duart e njerëzve që kur nuk janë zgjedhur dhe të mos e kemi dikë që ka marrë pjesë në zgjedhjet zyrtare të mbajtura sipas ligjeve të vendit dhe të dënohen për këtë. Mendoj që kjo nuk është edhe aq e qartë. Nuk mendoj që thjesht mund të thoni që njerëzit në zyrat komunale nuk e kanë takuar. Shumë njerëz në zyrat komunale kanë punuar në këto komuna për një kohë të gjatë. Ajo për të cilën po flasim, ata kanë qenë kryetar paralel. Kjo ka qenë një pranim i strukturave paralele për një kohë mjaft të gjatë. Strukturat paralele, posaçërisht, janë të referuara në marrëveshjet e Brukselit. Ekziston një proces përmes dialogut, përmes normalizimit, për menaxhimin e kësaj çështje. Dhe përsëri, si pjesë e draftit, si idejet e komunave me shumë i sërbe, këto janë strukturat paralele. Nuk është sikur se kanë mbirë gjatë natës, kanë vepruar tu për një kohë të gjatë. Kjo ka të bëj me marrëdhënien që qeveria dëshiron të ketë me komunitetin serb të Kosovës. Dhe mendoj që veprimet e verës së kaluar e bërën këtë shumë të vështirë. Por ka pasur protesta. Shumë ushtarë të policisë të KFOR-it janë lënduar si edhe gazetarë. Po, absolutisht. Dhe është të tmerrshme. Ajo është që ka ndodhur ushtarëve të KFOR-it dhe policëve ka qenë të tmerrshme. Policëve që përpiqeshin të ruanin gjendjen që të mos eskalonte. Pastaj gazetarët që të bulizohen dhe të sulmohen, asnjë prej këtyre nuk është arsyetim për atë lloj sjelljeje. Por nuk është arsyetim që të kemi njerëz në vend që nuk e kanë mbështetjen e komunitetit ose të pjesës dërmuese të komunitetit. Kjo është një problem afatgjatë. Ne jemi në proces. Dhe shpresoj që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sapo të ketë kontrolluar nëse 20% të nënshkrimeve janë pranuar, por nëse po, atëherë faza tjetër është që të shkohet në procesin e zgjedhjeve dhe së pari të shihet nëse 50% plus 1 në komuna dëshirojnë të shohin dëshirojnë të kenë zgjedhje të tjera. Dhe përsëri do të shohim që serbët nuk do të marrin pjesë. Ky është një problem dhe një rrezik. Nuk ka dyshim për këtë. Shpresoj që kjo nuk do të ndodhë, por
in what is a very volatile Në ajet që është një mjedis shumë e lohatshëm, askush nuk e përjashton që kjo të ndodhë. Dhe gjithashtu e njëjta ndodh me dinarin. Nëse e shtyni, atëherë Serbia kur nuk do të thotë, ok, tani është koha që ju të ndryshoni çdo gjë dhe të përdorni vetëm eurot. Ku është ajo linjë? Sepse tani do të bëhen 10 ditë, 16 ditë pas shpalljes së pavarësisë dhe nuk ka ndryshuar shumë gjëra në veri ose në komunat serbe. Beograd ende luan një rol të madh në jetën e serbëve të Kosovës që jetojnë këtu. Po, siç është arritur marrëveshja në marrëveshjen e Brukselit, Kosova i ka nënshkruar ato. Përsëri, kjo nuk është një situatë që është paraqitur vetvetiu. Ka veprime që njerëzit dëshirojnë të marrin dhe kjo ndikon në ta. Kjo nuk është një situatë emergjente, ka kohë për ta bërë këtë. Nuk po flas këtë kryeministri Kurti po thotë do të ndryshojë gjërat, sepse deri më tani kemi provuar në mënyra të ndryshme, pak a shumë jo me aq rezultate, pse të mos provojmë diçka tjetër. Por nuk po flas për shtyrin, po flas për tranzicionin. Dhe pyetja është se si e realizoni tranzicionin dhe si u lejoni njerëzve që të ndryshojnë. 16 vjet është një periudhë gjatë tranzitore, 25 vjet pas lufte, por nuk ka pas periudhë tranzitore, apo jo? Nuk është bërë asgjë, sepse çfarë do të quajmë periudhë tranzitore? Periudha tranzitore është për zbatimin e rregullorës prej momentit kur ajo hyn në fuqi dhe si e zbatoni atë, si realizoni fushatat informative për të njoftuar njerëzit, pastaj si ndikojnë në to dhe çfarë mund të bëjnë ata. Dhe kjo mbetet e paqartë. Kushtetuta e Kosovës ka pothuaj 16 vjet. Si është mundur që 16 vjetë nuk mjaftojnë për njerëzit që të mësohen me ligje të reja dhe kushtetutë të re? Përsëri, çfarë është bërë për të mundësuar që të kuptojnë se si do të ndikojë kjo në ta? Nuk është bërë. Ka pasur ndryshime në disa vjetet e fundit, kemi parë ndryshime sa i përket dokumenteve të identifikimit, regjistrimit të veturave, targave, edhe madje edhe pasaportave. Po shohim ndryshime që po ndodhin dhe asnjë prej këtyre nuk është e ngrirë. Dhe ka ndryshime, njerëzit kanë ndryshuar, komunitetet kanë ndryshuar. Por pyetja është si e menaxhoni këtë ndryshim. Shumë njerëz e shohin dhe thonë ka pasur ndryshime për kohëve të punët po kthehen mbrapa, sepse 16 vjet pas pavarësisë, 25 vjet pas luftës, Serbia është ende e kërcënon të hyjë në Kosovë me dhunë. Në Serbi ka shumë zëra që flasin gjithnjë e mëzëshëm se gjërat po sillen rreth komunitetit ndërkombëtar dhe së shpejti Serbia do të kthehet në Kosovë. Nuk po shohim Serbinë që po lëviz përpara në mënyrë pozitive. Mund të po shihet që po lëviz prapa. Dhe ky procesi i normalizimit duket shumë larg, edhe pse tani është bërë një vit që nga marrëveshja e Brukselit. A mund të themi se Beogradi po e respekton këtë marrëveshje? Nuk jam këtu për të gjykuar Serbinë, por të flasë ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë. Shqetësimi im është se qeveria e Kosovës duhet të bëjë çdo gjë që mundet për të siguruar që të gjitha komunitetet në Kosovë janë të integruara sa më mirë që të jetë mundur dhe kam frikë se nuk e kam atë ndjenjë me çështjen e dinarit dhe për këtë arsye ka pasur një shqetësim më të madh dhe kur kemi të bëjmë me Mbretërinë e Bashkuar për sa i përket sigurisë në Kosovë, jo me sigurinë, me kërkesën e NATO-s ne kemi ofruar një grup për 600 ushtarëve në shtator. Ata janë këtu, disa prej tyre janë këtu për ushtrime. Ajo që bëjmë këtu është siguria e Kosovës. Kurdo që mund ta kërcënoj atë,
qoftë me fjalë të nxehta ose me hyrje të njësive ushtarake, ne jemi këtu që ta ndihmojmë Kosovën ta mbrojë veten. Mendoj që jo prej gjërave të ndryshme, por marrëdhëniet tona me FSK-n kanë shkuar prej force në force janë duke u forcuar. Tani është edhe më e fuqishme. Kemi trajnuar më tepër kadet të Kosovës se që kemi bërë më parë. Jemi të përfshirë për të prur ushtarët kosovar në ushtrime ose operacione me forcat tona. Ndërveprimet ndërmjet forcave tona është më e mirë se çdo herë më parë. Jemi shumë të zotuar për këtë siguri. Prandaj çfarëdo që mund të thuhet jashtë vendit, çfarëdo fjalë të nxehta, mendoj që jemi këtu për ta mbrojtur Kosovën. A ka ndonjë mundësi që mund të ketë konflikt në të ardhmen ndërmjet Serbisë dhe Kosovës? Jo, nuk mendoj ashtu. Nuk mendoj kur e shikoni mbështetjen ushtarake ndërkombëtare që ka Kosova, besoj që kjo nuk ka të ngjarë të ndodhë. Mendoj që në Serbi, nëse shikoni qëndrimin e NATO-s, qëndrimin e partnerëve bilateral, ata e kuptojnë se kjo paraqet shumë rrezik. Mund të flasim për shumë orë për qëllim dhe çfarë dëshirojmë të bëjmë, por kjo nuk është mënyra se si funksionon bota. E kemi parë edhe deklaratën e presidentit Osmani, kryetarit, kryeministrit, kurtit dhe kryeparlamentarit Konjusa që thotë se Serbia është e përgatitur për luftë. Nëse dëshironi luftë, duhet të jeni nëse dëshironi paqe, duhet të jeni të përgatitur për luftë. Mendoj që është koha e mirë të shohim se çfarë thotë sekretari i punëve të jashtme i Britanisë pasi e ka vizituar Kosovën. Dhe do të diskutojmë pak më vonë. We should show a frustration, a growing frustration with the attitude of the Serbian government. And of course, we haven't changed in our view that we want to give Serbia a chance of having a Euro-Atlantic disposition. We haven't changed in our view that if they should choose, they should be offered that future. But I think, I feel a sense of growing frustration that they're behaving in this way and doing these things. And we should be clear about that. As for why the EU and the US aren't, whether they're feeling that frustration, I don't know. You'd have to ask them. I sense from the conversations I've had that there is a frustration because they recognize that Banska was a moment of great danger. One of the things I was struck by while there was that, sort of standing back from this, I would say that my sense is that the posture of the West when it comes to Kosovo and the Western Balkans more generally is sort of set in a time before Russia's invasion of Ukraine, and we need to think a lot about what's changed because, of course, Russia wants to do more to destabilize the Balkans, wants to do more through its proxies, including Serbia, wants to make this area and countries like Moldova less safe, and so we should be raising our game about what we can do to combat that. So I think our policy is, I would say, hard-headed, realistic. Lord Peach, Stu Peach, as you know him, my former CDS, went to Serbia, discussed all these matters with Vukic in a pretty frank way. And we should continue to do that. Our patience should wear rather thin. Ambassador, so you said Vitin e kaluar, ju thatë se nuk po flasin për Serbi, por shefi juaj ka thënë diçka për Rusinë dhe Serbinë. Ajo e quajti Serbinë lodër e Rusisë dhe Serbia dëshiron të destabilizojë rajonin. Kjo është sekretari i punëve të jashtme. Ai ka përgjegjësime të mëdha se që kam unë. A ka ndryshuar situata me luftën në Ukrainë? Si diskutuam, a ka më tepër potencial për konflikt? Ai natyrisht beson dhe ai besoi që erdhi në Kosovë me këtë në mendje. Dhe nëse e shikoni periudhën para Këshillëve, ka dhënë disa fjalime ku qartë dhe thotë se çfarë po ndodh në Ukrainë dhe është një çështje e përgjithshme dhe kjo do të ndikojë në të ardhmen e Evropës me dekada të tëra. Dhe mendoj që ai erdhi këtu me këtë në mendje sepse e kemi pasur rezervën strategjike të NATO-s këtu.
por kemi edhe një kontingent afatgjat të këforit. But as I like to point out, Por që desha të them, ai erdhi në Kosovë. Ai nuk erdhi për të vizituar në një pjesë tjetër të rajonit, nuk erdhi këtu të flasë për Kosovën dhe Serbinë. Ai erdhi të flasë këtu për Kosovën, sepse mendon që ai sheh çështjet këtu, situatën për Kosovën dhe rajonin, rreziqet dhe kërcënimet, se do të thotë se duhet të jemi shumë të qartë në mbështetjen tonë, siç thash. Dhe mendoj që kjo është me rëndësi, sepse ai sheh një kontekst më të gjerë politik se çfarë po ndodh në Ballkanin Perëndimor. Dhe kjo është shqetësuese. Ai çfarë bëjmë për këtë është një bisedë afatgjate. Dhe vërtet me duhet të them qartazi edhe ku ishte para Komisionit të Punëve të Jashtme, pjesa më e madhe e bisedave të tij kishin të bënin për Gazën dhe Izraelin. Shumë sende po ndodhin në botë, por në të njëjtën kohë mendoj që është një angazhim i fortë i Mbretërisë së Bashkuar për këtë rajon dhe siç thash edhe një zotim shumë i fortë për Kosovën. Dhe sinqerisht ka pasur shumë simpati për këtë lloj fjalimi që kemi dëgjuar nga sekretari i Punëve të Jashtme, sepse shumë njerëz në Kosovë besojnë që Perëndimi në një farë mënyrë po e mbështetë Serbinë, se po leketon Serbinë, sepse e dim që më para Serbia është kërkuar ta njohë Kosovën dhe tani kemi një marrëveshje si periudhë kalimtare ose tranzitore, por askush nuk po e detyron Serbinë që ta njohë zyrtarisht Kosovën dhe të bëhen gjërat një herë për gjithmonë. A është duke i përdorur Serbia këtë dritare të mundësisë për të bërë obstruksione? Kemi folur edhe më parë për Banjskan, ende nuk e dim rezultatet e hetimeve ndërkombëtare për rastin e Banjskës, por qeveria e Kosovës thotë se ishte e koordinuar nga Beogradi. A duhet të shohim më tepër qasje të tilla nga Mbretëria e Bashkuar dhe vendet të tjera? Mendoj që sfidat nuk ka të bëjë me vendet të tjera që të zgjidhin këtë për Kosovën ose për Serbinë. Qëllimi vërtet i dialogut, i procesit të normalizimit të marrëdhënieve është për të dy palët, që të vinë atë marrëveshje vetvetiu. Dhe mendoj që gjithmonë ka frustrime kush po e bën lehtësimin ose ndërmjetësimin, se si po bëhet lehtësimi ose ndërmjetësimi. U takon vetë palëve ta bëjnë këtë. Dhe mendoj që nëse ky procese do të shkojë dikund, atëherë nevojitet të vullneti politik i të dy palëve për ta bërë këtë. Kjo natyrisht do të thotë Serbia gjithashtu dhe do të thotë brenda negociatave dhe marrëveshjeve shumë veta besojnë me karrota me Serbinë kur nuk do të funksionojë, nga një duhet ta përdorni edhe Shkopin. Kjo vlen edhe për Kosovën gjithashtu. Po je pes juve. Ju propozoni këtë. Ju e propozuan këtë. Nëse kjo është rradha, atëre për juve Kosova është një vend i pavarur. Serbia thotë që është pjesë e konstitutës së saj. Kjo është diçka dhe këto nuk janë në pyetje. Askush në Mbretëritë e Bashkuar, qoftë në qeveri, në parlament, në media tona, apo në forcat tona. Askush nuk e vën në pyetje pavarësinë ose sovranitetin e Kosovës. Nëse Serbia duhet ta bëjë këtë çështje e Serbisë për sa i përket situatës ku shumë prej këtyre çështjeve zgjidhen, kjo do të kërkojë që të dy palët të tregojnë vullnet politik për të arritur në atë fazë. A besoni që normalizimi praktik e marrëdhënieve në rajon është i mundur pa njohjen e zyrtare të Kosovës nga Serbia? Po. Pastaj vim tek pyetja çfarë thoni zyrtarisht. Faktikisht apo de juridikisht? Juridikisht, ndoshta kjo për këtë nevojitet një kohë më e gjatë, e cili është
që të bëjmë. Dhe nëse e shikojnë ai që ka mësuar këtyre vjetëve të fundit, cilat janë motivimet, çfarë nevojitet. Përshtypja ime është që Kosova të përparoj duhet të jetë antare dhe duhet të jetë pjesë e pakos atlantike, qoftë NATO ose kandidatit status për Bashkimin Evropian. Në kuadër të kësaj, nuk do të thotë që duhet të njiheni nga Serbia. Duhet të keni njohje nga ato vendet të Bashkimit Evropian dhe të NATO-s. Kjo është një diskutim tjetër gjithashtu, sepse këtu po flisni se cilat janë pritjet e njerëzve për njohjen dhe normalizimin në marrëdhënieve. Do të thosha që ka shumë mënyra që e shohim normalizimin duke përparuar dhe kjo ka një efekt ndikime të gjatë. Tani mund të shkoni në Beograd me veturat tuaj me targat të Kosovës, ose mund të vjeni nga Serbia në veturën tuaj pa letra ngjitse. Ka gjëra të vogla që kanë ndryshuar, ato janë çështje teknike, por ata luajnë një rol të madh në jetën e njerëzve. Si të trajtohet çështja e dinarit, do të jetë një çështje ndryshe, por përsëri duke thënë se Serbia jo me domos duhet ta njohë juridikisht Kosovën dhe e dim që Serbia e ka njohur Malin e Zi, ku rreth 45% e deklaruar serb. Serbia ka hyrë në luftë me Kroacinë dhe e ka njohur Kroacinë, Bosnjën, Sloveninë. Nëse themi se Serbia mund të largohet pa e njohur Kosovën, ekzistojnë shqetësime që Serbia një ditë Serbia mendon se Kosova do të jetë pjesë e tyre. Nëse Kosova dëshiron të pres për antarësim në NATO dhe në Bashkim Evropian, derisa të ketë njohjen de jure nga Serbia, mendoni që duhet të merrem me këtë së pari dhe pastaj pyetja ime për juve. A është kjo ajo që doni të bëni? Kosova dëshiron të trajtohet normalisht si çdo vend tjetër, si duhet të jetë. Këtë më thatë, kjo varet nga njohja e Kosovës nga Serbia. Nëse është ky rasti, a dëshironi të leni Serbinë ta kontrollojë këtë, dhe çfarë duhet të bëj Kosova që mos e lejë Serbinë ta kontrollojë? Kjo varet nga Kosova. Unë jam si ambasadori i Britanisë së Bashkuar, i cili mendon se duhet ta keni një proces të normalizimit që vjen përmes dialogut të lehtësuar nga BE-ja, nuk shoh ndonjë mënyrë tjetër të bërit të kësaj, sepse në fund çdo gjë kthehet prapa tek nevoja për normalizim. Procesi që po e bëjnë është një dialog i lehtësuar nga BE-ja, prandaj duhet të ketë vullnet politik nga të dy palët për të hetur përpara. E kemi parë këtë vullnet politik nga kjo qeveri disa herë, nga një herë. Po, nga një herë. Nuk mendoj që veprimet e njëanshme në veri të Kosovës janë të përshtatshme për përparim në dialog. Prandaj, po, marrëveshjes së Ohrit, aneks marrëveshjes, pastaj asociacionit të komunave serbe, duhet të ketë më tepër veprim për të treguar se ky është vërtet procesi për të cilin zëtohet e qeveria. Kjo mund të bëhet. Të njëjtat hapa kërkohen edhe nga Serbia. E dim këtë, prandaj është çështje e vullnetit politik. Dhe ndërmjet marrëveshjes së shkurtit në Bruxelles dhe tani ka ndodhur Banjska, po. A ka ndryshuar kjo ndonjë gjë nga ana e Kosovës? Ka ndryshuar shumë, sepse ka treguar mentalitetin e Beogradit dhe gjithashtu të shumë serbëve se si mendojnë se zgjidhja me Kosovën duhet të jetë. Me një grup të personave ushtarak që hyjnë në Kosovë dhe përpiqen që ta kenë de facto kontroll të një pjesë të caktuar të territorit. Kam parë që Beogradi fton për intervistim për disa orë personin i cili ka pranuar se është komandanti i atij grupit, Radojčić dhe Eliron. Mendoj që ka pasur supozime në këtë që sapo thatë. E dim që ka pasur grupet armatosura ushtarake dhe kanë dashur të bëjnë diçka.
they were interrupted. E dim që kanë qenë të ndërprerë. Nuk e dim se cili ka qenë potenciali e atij tubimit të njerëzve. Natyrisht ka pasur njerëz të trajnuar, natyrisht njerëzit kanë qenë të pajisur në mënyrë ushtarake. Nuk e dim se cili ka qenë qëllimi i tyre përfundimtar. Por diçka ka qenë aty për sa i përket komandës kontrollit ku kemi zotin Radojčić që e ka udhëhequr këtë. Dhe kjo është ajo që duhet të gjejmë. Kemi kërkuar Serbisë që të sjellë autorët e atij sulmit para drejtësisë. Ne vazhdojmë ta kërkojmë këtë. Si mendoj se kjo ndikon në një pasqyrë më të madhe? Mendoj se kjo ndikon në pasqyrën e sigurisë. Nëse ndonjë gjë, atëherë kjo tregon se ka një nevojë më të madhe për përparim në procesin e normalizimit përmes atij procesit të dialogut. Tregon rëndësinë e marrëveshjes së Ohrit, tregon rëndësinë e dëgjimit të ankimeve të komuniteteve, jo vetëm të veriut që KFOR-i e bën natyrisht dhe këtë po e bën edhe më mirë se përpara, por të kuptosh mënyrën në të cilën komuniteti në veri po përgjigjet, duke shikuar se si të ndërtohen marrëdhëniet me komunitetet, ofrimi i një vizioni për të ardhmen për atë komunitet, është çështje shumë e rëndësishme. E rëndësishme sikur të ofroni edhe vizioni për komunitetet e tjera në Kosovë. Dikush si unë, dikush që është ambasador këto, kalon shumë kohë në këto çështje të ngutshme. Mirë po shpesh kemi edhe kriza, dhe këto nuk janë ato që ne duhet të bëjmë. Kosova ka sfida afatgjate të vërteta në ekonomi, me energji për shembull, që vërtet kanë nevojë për imagjinat, kreativitet dhe punë të zellshme për të zgjidhur. Por mbështetja ndërkombëtare për Kosovën po zihet në këto. Në një çast të caktuar, mendoj që duhet të ketë pranim të kësaj çështje dhe vërtet shpresoj që nga pasardhësi im që vjen këtu me një përvojë tjetër nga unë, do të jetë në gjendje të kontribuoj kësaj. Por mendoj që kjo është e ardhmja. E ardhmja nuk ka të bëj me atë se nga kanë të vinë pensionet, por ka të bëj me mirëqenien e të gjithëve në Kosovë. Ka të bëj me sigurimin, siç thatë më herët, që shëndetësia dhe arsimi janë në dispozicion për të gjithë dhe në nivel të duhur. Kjo është sfida e vërtetë. Dhe ndonë se sovraniteti është rëndësishëm, s'ka dyshim për këtë. Duhet të shkoj krah për krah në gjërat e tjera që e bëjnë shoqërinë jo vetëm funksionale, por edhe përparimtare. Cili është qëndrimi i Mbretërisë Bashkuar për armët për këtë plan zhvillimor? Ne jemi një nga partnerët për Kosovën, diçka që kemi diskutuar me Ministrinë e Mbrojtjes, siç pritni të bëni, ka disa kufizime se çfarë mund të eksportohet, çfarë mund të blihet, por natyrisht ne si të tjerët jemi të interesuar për të parë kapacitetet e FSK-s në veçanti, por edhe të policisë së Kosovës. Ishte një lajm i mirë që Kosova, duke filluar nga 1 janari, e fitoi liberalizimin e vizave dhe shumë njerëz dëshirojnë të kenë edhe liberalizimin e vizave për në Mbretërinë të Bashkuar. Diaspora jon jeton atje posaçërisht në Londër. A mund të presin diçka të tillë? Mendoj se siç e dini, çështja e imigrimit është një çështje shumë e ndjeshme në Mbretërinë të Bashkuar. Ka qenë e ndjeshme për shumë kohë. Dhe qeveria ka punuar në zell për të siguruar që i kemi procedurat e duhura për njerëzit që dëshirojnë të largohen dhe të migrojnë, por
Është një pikpyetje e madhe për migrimin ligjor. Kemi parë gjatë disa vjetëve të fundit se sa ka ndikuar kjo në ata që janë përpjekur të hyjnë në Britanisë të Bashkuar nga Shqipëria. Jo aq shumë nga Kosova. Jo, më duhet të them. Kjo është diçka që Ministria e Punëve të Brendshme është bërë këtë dhe jam i sigurt që sa herë që dëgjojmë këtë, mendoj që kjo është gjithashtu pjesërisht për shkak të diasporës së madhe që Kosova ka në Gjermani dhe në Zvicër. Nëse kjo do të ndikohet nga liberalizimi i vizave, mendoj që unë jam skeptik. E di që kryeministri i Kosovës beson që sepse mundësitë për të punuar në zonën Schengen tashmë ekzistojnë, shumë kosovarë që dëshirojnë ta bëjnë këtë, mund ta bëjnë këtë dhe nuk besoj që do të ketë rritje të migrimit ilegal për në Britanitë e Bashkuar. Më falë, dëshirojnë të shkoni. Jo, kam studiuar atje dhe kam vendosur të kthehem prapa. Problemi është se nëse Kosova e merr liberalizimin e vizave për Britanitë e Bashkuar dhe pasi tani shumë kosovarë dëshirojnë të ketë pasaporta shqiptare dhe shumë shqiptarë të Shqipërisë dëshirojnë të ketë pasaporta kosovare. Pasi në ditët tuaja të fundit si ambasadori i Britanisë së Bashkuar në Kosovë në vitet e tëra, pak a shumë një kohë e gjatë. Ndoshta talem këtë për fund. A keni një ditë të speciale ose të veçantë kur që do të thoni kjo është dita që do ta mbaj mend për të rjetën. O Zot, koha ime ka qenë e ndarë, të jemi sinqerë. Nëse shikoj prapa periudën e parë, në disa muajt e parë kemi pasur zgjedhjet e vitit 2019, e kam vizituar vendin e Wessexit, e kam shparë ndeshjen e futbollit, që për herë mbetet një memorje e veçantë, një rast i veçantë, që edhe tani mund të ndihem ashtu. Ishte një periudhë shumë e ngarkuar, me shumë momente ngazëlluese. Pastaj kemi periudhën e Covidit dhe unë si ambasador, telefononi për informata të rishme për menagjimin e ekipit, për menagjimin e ambasadës, me fjalët e tjera, shumë se ende nuk kanë ndryshuar, njerëzit bëjnë gjëra dhe natyrisht janë bajtur, por natyrisht pastaj periudha ecën. Kemi folur për çështjet serioze. Më vjen keq që po ju kthehem këtyre, por mendoj që 18 muajt e fundit kanë qenë një sfidë. Qenkuri i kemi parë barikadat në veri, në fund të korrikut, 22 situata kanë ndryshuar. Mendoj që, si tha edhe sekretari i jashtëm, konteksti geopolitik është më rëndësishëm tani se sa kur kam ardhur. Rreziqet janë më të mëdha, çështjet janë më të rëndësishme dhe më serioze dhe shkojnë jashtë Kosovës. Nuk ka të bëj vetëm me atë se çfarë Kosova dëshiron dhe si mund të ndikojmë në të, por çfarë kemi bërë këtë sa i përket pajisjeve duke mbështetur integritetin e institucioneve të pavarura. Çështjet e ligjshmërisë, personat që mungojnë, dhunat seksuale, të gjitha këto po funksionojnë për një kontekst tjetër, ku linjat politike dhe të sigurisë janë të ngërshetuara. Dhe për mua këto është shumë vështirë, ta lë Kosovën, është shumë vështirë të shkëputem nga kjo, dhe natyrisht nuk do të mundem dhe mendoj që do t'i përcjell ngjarjet në Kosovë për një kohë të gjatë. A keni bërë shok të ri në Kosovë? Nuk mund të mos e bëni këtë. Është e pamundur të mos e bëni këtë. Të gjithë më keni dëgjuar duke thënë këtë shumë shpesh, është nder dhe privilegj të jem ambasador britanik.
Është një mirëpritje e madhe, ka mundësi për të pasur kontakte me njerëz këtu, si askund tjetër ku kam qenë, prandaj do të ishte pa mundur të mos krijoja miq, dhe ka miq që dëshuat të marrë me vete. A dini se sa Tony Blair janë në Kosovë? Mendoj shumë, po jo sa Bill Clintona. Cila ishte marrëdhënia juaj me kryepresidentin, kryeparlamentarin, kryeministrin, si thash, kanë qenë shumë të mira. Si ambasador, duhet të keni marrëdhënie me të gjithë prej tyre. Ajo është e rëndësishme për psikologjinë e marrëdhënieve dhe për shkak të natyrës së marrëdhënieve Kosovë-Mbretëria e Bashkuar, e kam gjetur gjithmonë një çështje shumë të hapur, të sinqertë dhe të sinqertë. Dhe si kjo është mënyra se si këto miqësi krijohen dhe zgjasin, sepse mund ta bëni këtë. Ka diçka të veçantë për këtë. Është unike, posaçërisht me karrierën time që të mund ta bëj këtë. Mendoj që është investimi im në shumë mënyra praktike, ju vetë që keni studiuar në Mbretëritë e Bashkuar. Ka shumë njerëz të tjerë që kanë studiuar në Mbretëritë e Bashkuar dhe kjo e bën bisedën po e bën më të afërt. Dhe natyrisht duke kaluar 4 vjet në Kosovë, shumë njerëz dëshirojnë referencat tuaj, nëse dëshirojnë të ju vizitojnë, do t'ju pyesin ku të shkojnë, çfarë të vizitojnë, çfarë të hanë, çfarë të bëjnë, çfarë do të rekomandonit. A keni ndonjë listë të rekomandimeve? Bashkëshortja e imeve gjithmonë thotë që Prizreni është më i miri për ta vizituar në Kosovë, siç dihet. Unë kam një interesim të madh për Gjakovën, sepse kam jetuar atje para se të bëhesha ambasador. E njoh vendin shumë më mirë. Unë gjithmonë do të kem një vend për Gjakovën. Më vjen mirë që kam njohur malet e Rugovës, posaçërisht më ka pëlqyer të shkoj në Rugovë, në ato lartësi, pastaj edhe më tutje, deri te bjeshkët e larta, që janë shumë më të lartë se malet e Rugovës. Vërtet një vend shumë tërheqës. Dhe mendoj që nëse është një gjë për të cilën dëshiroj, është që të gjithë kosovarët të kuptojnë bukurinë e atyre. Mbrojtja e mjedisit është një çështje shumë e rëndësishme, secili prej ne ka një rol për të luajtur, për të siguruar që nuk ka mbeturina çdo kund. Për të kujdesur që pjesët e vogla të tokës që mund t'i kenë, qoftë në kopshtin tonë ose në fqinjësi, sepse të shikosh dhe të tregosh këtë respekt është vërtet e rëndësishme dhe është një përparësi e madhe për Kosovën. Numri vizitorëve që i kemi pasur janë të mahnitur nga bukuria e natyrës dhe e vendit, nga mundësia për të dalë shumë shpejt nga qyteti dhe për të dalur jashtë. Dhe ka kjo një anë historike gjithashtu. Dhe kjo nga njëherë edhe harrohet. A do të ketë një dëshirë që të thonit, dëshiroj të shkoj në Kosovë dhe ta kem? Gjithmonë më ka pëlqyer tava Elbasan, sepse më pëlqen mishi I qingje. Po kjo është një dobësi e imja. Ambasador, ishte kënaqësi e vërtetë ju kishim në program ton. Më pëlqeu intervista e parë, por edhe më pëlqeu edhe kjo intervista e fundit në mandatit tuaj. Ju dëshiroj çdo të mirë, dhe shpresoj që do të jeni këtu. Ju faleminderit shumë, ka qenë kënaqësi e imja. Një gjë gjatë largimit që nuk e them shpesh është se e di që do të kthehem. Ky vend dhe njerëzit kanë një vend të veçantë në zemrën time dhe të bashkëshortes time. Gjithmonë mund të llogaritni ne. Jeni të mirëseardhur. Faleminderit shumë për shërbimin tuaj dhe për intervistën tuaj. Ju faleminderit.
Rubikon me Adriatik Kelmendin përkrahet nga Albi Mall, Interex dhe Ariani Kompani.